Ish deputeti demokrat Ervin Saliani ishte e këtë të hënë pranë çadrave të ngritura në Floq, ku pa nga afër situatën në të cilën ndodhen banorët pas tërmetit të tre ditëve më parë. Saliani kërkoi të shpallet gjendja e jashtëzakonshme dhe të nxirren nga çadrat ku janë strehuar banorët, pasi kushtet aty janë të tmerrshme. Gjithashtu emergjente për Salianin është edhe ndërtimi banesave të shkatruara nga lëkundjet e tërmetit. Nuk kërkon asnjë nga banorët lëmosh, nuk kërkon asnjë të drejtohet për gjuna. Paguajnë taksa gjatë gjithë kohës shtetit dhe kërkojnë që shteti sot të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme dhe t'ju rindërtoj të plota shtëpitë ose t'ju dëmsh përblej që të bëjnë banesat nga fillimi ose këtu në fshat, në Floq, ose poshtë nëse është zonë me rrezikshmëri të lartë dhe ju prishet në mënyrë të herpasershme. Nuk ka nevojë për show. Kasollat e baktive, i keni më mirë se këtu apo jo? A i keni më mirë? Si mund të jetohet këtu? Teksa akuzoi qeverinë se nuk interesohet për situatën e banorëve të goditur nga tërmetet, Saliani në emër të tyre i bëri thirrje Ramës të mos heshtë më. I bëjmë thirrje nëpërmjet medias, qeverisë dhe kryeministrit që nuk ka thënë asnjë fjalë për këtë ngjarje, për një fatkeqësi që ju ka rënë ju dhe disa zonave të tjera. Por rreth të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme dhe të krijohet mundësia që sot për të mos i lënë këta banorët që të jetojnë në këto kushte, por të gjejnë në mënyrë të menjëhershme kushtet dinjitoze. Ish deputeti demokrat akuzoi përfaqësuesit e qeverisë se po bëjnë shfaqje dhe i ka lënë në mëshirë banorët duke mos i ofruar as ndihmat më minimale.